Dolëm aty pi dyrve, pi përshëndet plok ata, se do janë konë trethit e koqa, sajde. Tha ka kena shpinë, tha moja, tha që sajde, tha drejt shpi, tha shka në që o burë, tha valloj, tha, këta e kanë qitë, tha vetën, tha, kështu, tha me ta, tha, s'më ta më shty njeri. Edhe fakto, po problem u shty, se pejt në atë nishës. Kush thanë ata të partive që me Ademin se në shty? Po, po, s'una me Ademin edhe me familje tyne, s'una më shty, burë, tha se këta janë dalë. Tha për ledin, tha, këta u zërë, tha me njek. Na, s'kena, tha fort, tha ka qik. Se, tash, ndodhen për shembull problemet pejt natë të nishën, ndodhen po. Problemet, janë nesën me dalë gjinja jashtë, nesën me lëshu venin, nesën me lëshu mësusat, për shembull ka pa venin, një po. pjesë, janë nesën për shembull të do të levizë që janë kohë për shembull kështu nesën me lëshu, se tash për që të televizore, në trajshon në televizore nuk rrë. Po, tash për shembull për Gjermanie, për atje, për Belgjike, për atje të sumët nuk shlirohet veni kohë. Po sa men, e ki edhe një fotografi interesante me pushkë, e ki ti sot e kësaj dite e mbon pushkën e Adem Jasharit, a është e vërtet? Po, po. Që je ti, a? Po, që kjo jam unë. Që kjo është pushka që ta ka dhonë Ademi, a? Jo, kjo pushkë është me plokën, me bobën tam, e kanë rru me një automat e ko shamin e lidh në krye, Ademi është automat i shkurt. Po e di e kom po, po. E ai automat u merr në Besi, kur e mbro policia në Besi në 82-ën, a tretën. A kjo pushkë është që e ka pos po. Ademi, a? Që kjo pushkë është që del aty në televizor me tonë. Po, e vërtet. Edhe tani Ploki e kanë e kanë rru me pushkë, ai e ka marrë e ka marrë qatë automat, e ka pas mru Selman Berisha, na i kena thonë se Berisha, jam tash nuk ja di, si kena thonë Selman Berisha, e Ploki e ka dhonë automatin, e tani Ploki e ka marrë, tonë, edhe met, tash e kanë rru për naj ditë, qysh e kanë rru, tash nuk e di, po maromi, edhe hala, hala ekziston kjo pushka. Pra, e kthehemi pak edhe në ditët e sotme, për shembull, kemi po që qeveria aktuale që është, kjo qeveria e fundit, domethënë, e ka pas në një farë forme, një farë gjuhe pak si fyse, denigruse, përçarëse për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Çka mendoni ju pasaj me? Qyre, na, se unë jam edhe sekretari i degës në Skenderaj, dhe anëtar i këshillit i kryesisë në Prishtinë ko, na e kena bojkotu këshillin organizativ qeverisë. Jo fejsa se u mënu pak me na e vesh një farë këty mejdat e kështu, edhe edhe kjo politika. Ja i kanë bojkotu festat janë ato, festat na në se bojkotu, na se kjo festë është e jona, na vetë e kena bo këtë festë. Ata se kanë pos komandant Ademin, unë e kom pos komandant Ademin. Edhe kur për ymë nuk as si ushtari çlirimtar se ban ato. Veç unë për shembull nuk muj me shku në këshill organizativ me një që ka çu dosje për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, me një ministër. Donika në këtë rast. Donika po. Nuk muj me çu Lula për shembull me një ministër për shembull që na ka çu mercenar. Që është këtë rast Hekurana? Hekurana. Nuk muj me çu Lula për shembull me Mimoza Kusorin për shembull që kanë bashkëpunu me listën srpska me na hik neve për pogës minimale. 5 vjet u banën, do me thonë, protestat invalidëve, rregullu s'ja kanë. Veteranëve ja hekën pagat. Mos mu, tha, mos u smuni, tha, për jashtë veni, se për jashtë veni është turizëm. Në televizor ato e keni me hinë, dikun me lype gjone. Po, e. Bojat, nuk ka nevojë, tha, me shku bojat, tha, invalid, tha, në boja, tha, se s'ka nevojë, tha, me shku, se është boja luksuz. Tash veç sa armet, sa njeri është i prishtë, se është hiç në Moskov të plaun, veç pej stuit, se ko pej Llapi, ko pej këtë Kosovës që janë shku në Shqipëni me marrë arme. Veç pej Llapi, e dhe atje me shku me marrë arme, me mush me krah, edhe me pru për shembull që kom në Kosovë, e me flajt në për bjeshka, në për burë, e në për prita, është boll. Është boll. Ti kryetari i veteranëve? Veteranëve në Dega në Skënderaj. Dega në Skënderaj, a? Po. Shpeshherë është përmend edhe kryeministri Albin Kurti që është veteran, a është veteran a ju? Po sha Zotin, qërë me atë numrin, me atë numrin e sakt që shtojnë, nuk është, po ajo po në zyrën Adem Demaçit, nuk e di se unë në Prishtinë s'jum konë kurrë, unë e di veç për Prekaz dhe për atë pjesën e luftës. Në Prishtinë s'jum konë, nuk e di, a u konë, a s'u konë, veç, s'e di. A dhe në Prishtinë s'e di se s'jum konë. Në Prishtinë s'ka pas luftë? Po Allah, s'ka pas, dhe ka kullë e kanë pije, makijata. Pazacu, a i ka shtu numrin e veteranëve, a është keq edhe fatkeqësi? Po, e qëre, ai numri i veteranëve kuptohet që u shtu numri i veteranëve se na si ushtarë të ushtrisë çlirimtare, Dej që u bu mobilizimi me, me 21 të parit, 99-ën, do më thonë, jena ko shumë pak, që atëherë u rrit numri, numri u bo dikun 12.000, 13.000, që aty dikun. Po tash, u rrit numri, u rrit numri, se këtu aty pse u rrit numri, se batalioni logjistikës për shembull u ko emergjencë, ta i kanë bo ushtari, kanë kthy emergjencën, i kanë kthy knejnaj, i kanë kthy shumë sene dhe janë ngrit. Po mbi tana mu më prek një, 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 një çështje po. rreth ushtrisë çlirimtare që 6.000 gra ose 10.000 femna shqiptare nuk kanë qenë ushtare të ushtrisë çlirimtare. Po. E tash 10.000 femna mi marrë për shembull sot veteranët të ushtrisë çlirimtare që kjo po më prek ma së shumti. Se po. nuk, nuk kanë qenë. Tash populli e ka dhonë një kontribut të vetin kështu të jashtëzakonshëm. Tash për një numër që është i veteranëve, do me thonë, flitet 60.000, se nuk janë 60.000, nuk janë 60.000, numrin e saktë nuk e di, sa është të saktë nuk e di, po nuk është numër i madh. 98-ën i ka posë Kosova dikun afër 2 milion, afër 2 mm. milion, 98-ën. Me qëtë numër sa është, për shembull, se me këta që kanë dho ujë, me këta që kanë gatu, me këta që kanë lo tesha, me këta që kanë çu pore, me ka krejt, me këta që kanë liftu, me krejt, po, po. dikun një kontribut ma të vogël që ka thonë, po. që ka ka bo veteran, do me thonë s'pi rrok dikun as 2%. Që p'i rriti numri apet p'i baj 3%, 97% do me thonë, s'kanë mujtë me dhanë atë kontribut. Po, Tash, pi qët televizore, se unë s'pja baj ato, pi qët televizore, për shembull, tu ikë për Shqipni, për Macedoni, kolonat, burrat, mos të ishte vesh shumë vesh, djem gjyksin sa dera. Tash, pe kanë ato urrejtje, mu po ma mërmajë se gjithë kjo urrejtje që urë ndaj ushtrisë çlirimtare, veç të dekni duke është urrejtja. Se na që jena gjallë, nuk po na lonë, gjo po na thonë. Gjithçka, apo, po, gjithçka po na thujnë. Edhe s'di që s'pi vjen morre, po P'e sheh veten në televizor. Tu ik. Tu ik. P'e sheh veten në Macedoni aty, atje për shembull të shaturat gjyksë sa dera, p'e sheh në televizor. Tash ju fëmija ju kanë rrit, bab, ose bab gjysh, i ik me gra, s'ke bo kurgjë për Kosova. Tash pi vjen nota ai veç dikush ai ka me bo, ka me fol keq me aty më shumë Facebook. Po po. E me shumë Facebook. Tash, unë, unë kërkoj pe shtetit tuën, se asi qeveri shumë nuk ka bo, veç kjo ja ka qitë, ja ka qitë kulmin. Po. Se asi qeveri shumë shumë nuk ka bo për, për tonë. Po, se... Jo, do shta më të veç, qëtu të ishta më ndërprit, Baca se ti e ke njoftë edhe figurën në natyrën e komandantit legjendar Adem Jashari edhe ke nejtë shumë me ta. Po të ishte gjallë, po të ti kesh pyetje Adem Jashari, cilin prej politikanëve mendon që ti që Do ta pëlqente. Me Stasha? Po. Vallah, asnjë. Sa ata që janë Hagë? Vallah. Ata që janë Hagë, ata, ata e kanë.